ju citoj në 64 pika 5 e regulores. Kur deputeti pengon zhvillimin e rregullt të seancës, dhe pret apo zapton foltoren e kuvendit për më shumë se 2 minuta, atëre kryetari kuvendit i tërheq vëmendja dhe paralajmëron për marrjen e masës për përjashtimin në rast vazhdimi. Jam në kushtet e plotësimit kohës 2 minut, uluni poshtë. Uluni poshtë. Zoti Spao, po plotësohet 2 minutë që. Po plotësohet 2 minutë që, Zoti Spao. Atëre, në zbatim të pikës 5 të nenit 64, në zbatim të pikës 5 të nenit 64, ju paralajmëroj se do të përjashtojnë në seancë. Ju paralajmëroj, thash, për herë të fundit. Atëre, vazhdoj duke u cetuar në 64.5. Në rrasë se deputeti vazhdojnë të mbajtë të zaptuar foltoren, edhe pas të rekjes së vrejtjes, për më shumë se 1 minut, përjashtohet nga seansa plenare dhe komisionet me maksimumin e parashikuar nga neni 65 i regulores. 65 të regulores. 65. 65 të regulores, po ju s'lexoni, ju s'lexoni. Ky është nesni neni 64, si pas neni 65, do t'u jepet masa. Atëre, si pas neni 65, që citova, paragrafi i fundit, masa disiplinore për jashtimit nga seansa plenare shoqërohet me sanksione financiare e barabartë me 1 ditë të pagës. Zoti Spao, në zbatim të neneve të mësimme, përjashtohet në seansa e ditës sotme. Pushim.